Sim, que mame dor de cabas. Vede mas flis, de plaza de mon. Haide cu mine, haide cu mine, haide cu mine. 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 Me hile. Haide să ta kthej. Kthej kur. Ja, stvari, ja hile, ja shkoj. Shkoj. Prek, prek. Ni se kod, a guzoj me i kop këto kur quna na i me dur? Hajde. Jepi deri në fund. Fund deri pas. Hei, ka uç. Hei, pushoni pra, pushoni. Se kënd brecë, ta shumë. Se bërni me qes. Se po qes. Ok, pasht, pasht, vazhda. A po kuj fungjera? Po. A ti moj ninj. A po dojnë kse? Dhe shqip. Dhe sa petra. A ti moj ninj. Bravo, Jo, jo. Hajde, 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 munesh! Gjenit, proba, proba me shpi. Jo, jo, s'ka shanta. Me pas që, ndoni shpi ma e. Shanta. E! Nale, nale, se s'ka shanta. Po me, me vjan, vënë një koti. Hajde, se, vazhda jo. Jo, unë këtë vazhdej, Sara. Shanta, se ma. Ne, dërra dhe pa, dërra. Bravo! A edhe pak, se nuk kapi mirë. E preku, a se ke kua dhe 3 sekonda, jemi. Ke kua dhe 3 sekonda. Ja, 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 shumë zorë, qa kjo. Hate me shëtu! Edhe pak. Shëtu! Nëse s'mun, shëtë e ujë. Jepi! A dhe veç të edhe kritikon në asta kopë të ajmë. A dhe shumë mrena, fel, fel. Se me kopë kalla e këshim bota ma mirë. Bravo, lëvizë e majtas, lëvizë e majtas. Ashtë një aftë? Jo, e shëtë, shëtë! Jo, vëjtë. Në zorë. Ajde, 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 ke kujdes kokën vetë më spritë. Po të rajonë me si makinë e Hajde, e ke. Bravo, bravo. Bravo! Bravo! Hajde! Hajde një që sekundë! Kërgoj direkt, Bedi!
Skeđa, hajde, vazhdo, vazhdo. Vazhdo, vazhdo. Skeđa. Vazhdo, vazhdo. Bravo, bravo, bravo. Largoj direkt, bravo, se s'kemi kohë. Shpejto. Hajde, shëto. Kujdes kokën. Hajde, bëj çao pa ikë të stash. Hajde. Hajde, lëvizë kokën për lart. Jam smur. Ja po një bil, sa shumë. Hajde, e ke, e ke, e ke, hajde. Pe kryo lone. Sko vojë gjene? Pe kryo në mos kësoj, se. Dhe që fora, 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 që. Po thashtë e kryo, mos është ku i këfjall. Brava, pak më lakë koka. Shkarë, shkim atë u zime. Shkarë. Qa mi e mua, që? Jo, jo, ku po dalë u ngrina. U ngrina dhe... Bravo, lëvizë e kokën për lartë. Latë e përshë, latë e përshë. Po do një për... Po jëmë të dishë më shumë rritë. Këto do në bëjë në ti, latë e përshë. Hajde, hajde, edhe një, edhe një, futë, hajde, hajde, e ke, e ke, nuk është gjë. Ama jo shumë dhëtë. Ninja këta okën për se njështë njëra të gjë. Hajde, se mundesh, mundesh, e ke. Qashtu foto dhe shpush? O valoj nuk është e ditë shpo duke. Pa po absolutisht. O në këmë e hinë të rrë. Bravo, ajde, ke, ke. Magneti u prish. Magneti se ka. Magneti u prish, apo jo? Pa po, pas e se kopi. E kopi e në qërë. Hadi, njështë, super. Ding. Bravo. Mëroj koha. E ke të qovë, e. Kanë qërë të rrë. Hadi, da jam zora. Hadi, da jam zora. Vazhdo, zora, vazhdo. Se vesh vojë, zot njerë. Do të me ndru ka? Se ne burrat. Sara, hajde ti, e bërë, se... Se mi pa nga këmine duke më të bërë. A, Sara, po se bërë tash, pa i halli për me. Hajde, kapitene. Sara, Sara, kapitenja e dytë. Sara, do me të furë. E, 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 tash keni qka me po. Ljarë të po, Sara. E, tash po. Kësësht. Hajde. Du të me bërti se nuk njim. Bravoj, vesh pak. Shumë që hohoooo. Ma mire kime ato. Ma mire kime ato. Ma mire kime ato. Ok, provo një. Qa sprit e pek soj. Që e këtën edhe qëto mos një, kësi sa ne. Që që jetë, që jetë. Edhe pak. Edhe pak, edhe pak, edhe pak. Pa moj. Bravo! Mira është mirë! Bravo! Shuni, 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 mira është! Hajde, drejt, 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 drejt. Bravo, bravo, bravo! Mira është, mira është, mira është, mira është, mira është, mira është. Giro, giro, dije! Mira është, mira është, mira është. I që dija ninja, i që atë mirë. Hajde, hajde. Jo, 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 ma. Mirë, mira, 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 mira. Bravo! Sara, fort. Mira, mira, hajde. Mes, mes, kapinerën. Bravo, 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 bravo. Bravo, pti! Bravo, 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 bravo. Kalzoj kur e kom se s'pendim kërë. E, kalzoj. Hajde, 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 hajde. T'moj, t'moj. Mira, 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 mira. Mira, mira. Që keme s'pita dhe? Dilon e tjetër. Edhe pak, edhe pak, edhe pak, edhe pak. E kope, e kope, e kope. Pak ma shpeti. Hajde ka dole, ka dole, që të më shri. Edhe pak, edhe pak, edhe pak ma pusht. E kope, e kope, e kope, e kope. Bravo. Edhe një pjesë, janë qërë pjeshtë. Shuni bre, hajde, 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 e kope. Hajde, monash, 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 monash. Hajde, qëti, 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 zhull, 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 pusht, zhull. Jo se kope. Ullu poshtë, Sara, prita ta, prita drejtoj. Se më kupton më më. Hajde poshtë. Më kupton zemër se kjo më shda me hetë drejtu. Hajde, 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 e kope, e kope, e kope, e kope, e kope. Bravo. E kope. Jo ka me fitu. Hajde, hajde shpirt edhe drejt, drejt, jo. Ullu, ullu, poshtë. Ma poshtë, e kope, jo. Ma, ma. Jo, jo, hajde, hajde, e kope, e kope, e kope. Kujdes kryç, kujdes kryç. Në mes, kapin mes, kapin mes. Kiko, kiko, kiko. Hajde, posht, posht, drejt, drejt, e kope, e kope.
Bravo! Bravo! Baš dobro, što? Hajde, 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 drejt, drejt, drejt. Manaš, pak, manaš, eko sve. Bravo! Bravo! Hajde sad, čuja, čuja! Ko čite pak, okej. Hajde, čiki, piki! Hajde, drejt, drejt, pak, pak, drejt, drejt, drejt. Ma pošt, već pak štuje. Eko opet, bravo! Bravo! Sara, tu je pak, paš peće skeko! Dije? Sor, munesh me don tjetër në, sor, munesh me don tjetër në. Ek, ajde ngre te naj, ajde te naj. Jo, jo. Ule, ule. Bravo. Onash, onash. Hajde, la sekund, ajde. Ta se këtu e kisha. Hajde, ta vjo. Hajde këtu gnej. Pak, pak, pak. E kope. E kope. E kope, e kope, e kope çu. Ukri. Ukri. Ja vjen ka kope. Ej, karo, dije. Edhe një i karo pun. Po, po. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, edhe një i karo poshtë. Bravo! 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 Bravo, kapitelja! Do hajnë pilas për nesri! Me të hepsin! Oh, nice! I like it! O, po ti, I like it të osmi da inqë, po ti, I like it! For I like it. Me vlan ato me të fort. Hajde. Do të jetë gjitha një. Po ti jetë gjitha ta një. Sa mund të do të asgjë në shifet bro. Shteni një herë kryt lart. Se i them ar frikun. Jo mësoj vendet që lart. Apo deri në pak a shumë aty. Me vlan deri sa në parësh mos di. Jo bravo. Jo manjedia. Ha 13 çope. 14 është një jashtë. Jo, ja ka dhe një mërë. Mas, këti jo më lënë. Shpejt për kryjë. 13 i ke kamë. So, so, në zorë, ditë. Po dhe për kryjë shpejt dhe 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 Pret njerë, me vla pret! Me vla pret! Me vla kuqushko që të këto me dorë! Jo, pan! Jo, pan! A që ta ta që me tisha po me dorë? A për me shora? Po! Bravo! Ne! Të! Tre! Pret me vla! Pret se si a ka një zhalo! Pret me vla! Pret e gojna! Prisja! Shko! Hej, kumare cigare më nëma. Pusht, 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 ma pusht, ma pusht. Ma pusht, ma pusht. Shka me vlat të pusht, të pusht! Me vlat, me vlat, me vlat, gre, gre, e ke kop, e ke kop, e ke kop, e ke kop. Ate me vlat, hip, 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 hip! Ko që ti këtu? Me vlat, ajte me vlat, le qko, brate, le qko. Shka, shka. Ves pa patjot. Ma pusht, ma pusht. E ke. Bravo. Veç gjuj to, veç gjuj. Jo, jo. Hajde. Shije që lart. Me lart. Hajde pusht, me lart, me lart, mos i gon, me lart, mos i gon. Et me lart, et te pusht. Mas bëj të kam, e ke kop, e ke kop, e ke kop. E ke rashideta. Ne se rashideta. E ke kop. Tjetra, tjetra, tjetra. Ama është e kap. Gjehet. Hes. Cet, cet, cet! Hajde, në vrështë! Shtje me goj me ndaj. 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 Ate, shkoj me ndaj! Hajde, me ndaj. E ke kop! E ke kop, me ndaj, bravo! Shkoj të pusht, e ju kap, a përti. Sara, gjithmon të mërëngroj mua. Po, më Sara është. Ka shpirë luftarak. Bravo, bravo, bravo! Edhe njëherë, shite, të shite! Nga prezendente dhe kandidatet të fitore. Ma posh, ma knej, ma knej. Ma posh! Ma posh, për e shumë natë, për e me vlanë. Ma posh, shko, me vlanë. Krejt kryt, mrena. Bravo! Bravo, bravo, bravo! Ate, hajde se koti kjene dhe dhe cëpa. Ate! Hajde me vlanë. Heke! Ama! Bravo! Qaj, e ke kop! E ke kop, e ke kop! E s'pa shpeqe nuk i kop, e vlat! Një minut t'ki fund! O, ka ta zëtë zinë e kriva! Qy t'zio...
Tek shurëm ti o bërë. Unë hi të krejtë sa. E ke ka, bravo, bravo. Gjash sopa, hajde. E ke ka, bravo, bravo. A që i kjeve 30 sekundë. Bravo, Mibli. Ke, ke, ke. Shtu janë që nga që ti. E ke ka, bravo. E, cëtë që 30 sekundë. O ninja, ti ma ke marrë mikrofonin ma ere, ti ku ma ke lanë. Tu i ka peshit me Vlan. Jo, s'ka. Ma fosh me Vlan. Hajde, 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 hajde. O ma vli. Hajde me Vlan, mos kesh. Shtio me Vlan! 7 sekunda, i hajde dhe njo. Bravo me Vlan, bravo! Bravo, Mili. Me Vlan, po e qërë e ka një sëri, me më ka të një. Ninja, a kam bëjt, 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 Ja, Hina! Bravo! Ja, Hina! Hajde, Zuzi! Hajde, Zuzi! Hajde! Zuzi! Me sa kapa, brate? Ka, shta! Bravo, Bevljan! Bravo, Bevljan! Shë kema erë t'in gjitha shokullove? A gjish? O, lukë, full, lukë, full! Why is the water so fucking cold? After that, Zuzi kujdes mikrofoni. Zuzi kujdes mikrofoni. Shkojnë në vesh të vërë. Mërës, kam të qëllë që të ratë gjest. Se, mës të qëllë bëjtë të ujtë në fatë. Gjët, zërë e po për nëjë gabem për të kalëzëj që të. O, gjët, zërë ma të ibu se lo krej. Që që? Ja mu të eshtë të lakë. A do me të fojë. Fojnë motë. Hajde. A do me t'kru? Po po, nin, nin. Në që t'aj kap, a? Që kjo magneti, a? Kryu, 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 kap. Këta ngoj, a? A mu i nëhur me shtipë. Pre. A do me e metë. Po, hajde, hajde. Regia! Let's go, bro! Kata. A e nabote. Ju ka prish. Pret. Upresh, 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 upresh! Nisja, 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 nisja! Hajde mërë të kanë një! No, no, bring it back! What's up? Bring it back! Hajde! Nisja! Hajde! As, njëtë se kam me mua! Po mu isha me po, beshë! Ma! Po vesh provojë o të zëtë zëna! Ma, ma, se bëjë, ja, ja! Jo, se bëjë veshë po me... Se, kime muzita? Po dhe në veshit. Dikit, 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 dikit. A bënd për Zuzin të jarë me po t'i kosh? Po jo e po më shkë ka veshit, po. Dhe jetë, dhe të punë të shërë. Po dhe edhe ki moshë. Monësh, ti monësh, ti monësh. I, i se pëta. Ti e pesh, ka monësh. Ti e pesh. Ja më sot ka frikë. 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 Ja më sot ka O, së mundë të rështë. Së mundë të rështë. Së shkutë të rështë. Ani, hajde i vazhdo, li mu s'kesh, leni, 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 e. E, e, kështë? Në të mundë e bështë. Ajde, u e donë muzika. Kujdes, kujdes kryt, kujdes kryt. Kujdes e mu më që gunga. A, s'kallu. O, o. Jo, mërë, po e, s'kallu. Ani, gjështë ti. Unat, këqite magneti kur të qesh për, këqite. Prit, se jasë që ka një zalo, prit! Pre, katër! A të mërë mo? Prit, regjia! Po prit, se jasë që ka një regjia. Okej, se provoj, e provoj! A? Së mërë nga vlajma. Qa? Duhet të presër nga vlajma dhe pa, pipi, pipi. Okej.
Ukri, ukri da, sada je to, jedan kolek. Hajde. Jedan kolek, jedan. Poškani. Ajde, bundat, you can do it. Bravo, bravo, bravo. Bravo, Miki, već peško veđuje. Bravo, bundat. Një peško. Jedan bundat. Dy peško. Bravo, bravo, bravo. Ojlo, mos. Skolidje, zi. Skolidje, skolidje, se numrohet. Dy. Jedan bundat. Ajde, Vullnet! Ajde, bravo! Bravo, bravo, Miro, mi t'ka doli, mi t'ka doli, Erik! Ka doli, se ka mbro, e mbroj t'i kryt, Vullnet! Ajde, bravo, kujte, Vullnet! Ir, Vullnet! Ja, ku mi përtit, ajde, Vullnet, se t'i kum pe vod, pa! Bravo, Miro, Miro, bravo! Bravo, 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 bravo! Moka! E no, se të rshin, dy t'ka në rao, s'ko lidhje, dy! Ajde! Ajde, ajde, ajde! Miro, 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 ka doli! Qa thra, Vullnet, t'i rekurti! Qas pritët për këti? Po në me? Po në nëmë po. Që të rëkërt për i fërë. Miro! Miro! Ka të ole berin që për të nëmë. Ka lidhje tri. Po së të në gjenë. Po së ka lidhje më së nga. Jo, ka lidhje, ka lidhje më së nga gjenë. Shune! Bravo! Miro, Miro, ka të ole! Bravo! Bravo, Miro! Ajde më lëmë së gjërë pas e saftë. Ue, ngesh! Opa, nale, e, blau madhë, nale. Stop! Pse? Uaj, ka i, a o me gjithë puna, a e, kujtes! Nalëm? Me t'i kallë, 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 me Bravo, Vullnet, bravo! Ka ide! Bravo, Vullnet! E, Vullnet! Hej, ju më së falë një asë njën manipuluzë. Ja, ka i tur, te i qatë të mëzirë ato! Bravo, Miro, Miro! Bravo! Nërë, ka lidhe, kotër të kanë në rohë, nështë! Kotër i ke kotë të kanë në rohë. Anë gjenë që ato, njënë gjenë, që kanë në rohë? Tjetër. Po, ha? Po, tha. Ajde. Po, se. Bravo, Vullnet! Jo. Jo, a? Jo, shumë. E, Vullnet, e që s'kiko! Ndru, mund është me ndruonë, hajtë. Ka dole, eri. Për mas, për mas, pak! Mirë, e, dole! Hajde, bravo! Kujdes, dore. E, Vullnet, e, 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 s'ki qashtu me të në krejtë. Qarë burimi e zëtë? Ma pak manej, jo se kofe. Ka dole, ka dole, ka dole. Ka dole. Esa sekunda kam? Ka të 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 manej, hajde. Nështë, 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 hajde, hajde. Bravo, Vull! Yes! Bravo! Bravo, Vull! Bravo! O ti, ninja që keme në përmush, farkorotën ma po me ikë të mëne? Jo, jo, përmas, përmas, rikë, përmas, jo. Ka dole. Mërë du të me i, a vërë qëto? E o 20 sekunde e kiri, tap edhe një gjithë qysh. Me i, qëra, a din gja? Ta? Për mas, për mas, për mas! Ma pus, ma pus! Për mas, për mas! A në vërë që kuqa! Ne, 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 vëmë, qatë, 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 qatë. Kërqete një herë këto, pasë në shtinë. Aj, qatë, po hanë, sa... Bravo, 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 bravo! O kry, për fundaj doja. Co e kisha t'gjesht? Qështë e kisha t'gjesht, Rik? Da. Qështë e kisha t'gjesht? 2, 4, 6, 8, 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 Shnosh, shnosh, Kejt, nuk të mërë në skolidje. Bebe, patë. Bravo, Vullnet. Haj, Kejt, jemë në një bërë. Aj, të skolidje. Unë e di që te 15 jemi mo. Ja, ja. Do me të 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 Hagër është djallë të një qështë. Ninja, me do një përshker me da pru, ninj. Ju lele. Ok, të thom Hagër Vester, bro, hajtë. Lëtë një përshker. Fram bok, i të njerë ëpë. Ok, fram bok, ok, ok, ok. Shko sa më thëllë edhe që anë, në kërë. Ok, mos fëllë, sës nuk ju kuptonë. Shko, ha? Kolli shu, ha? Ja, kolli shu, ha? Hajde, hajde, ha, suena, ha? Në fatë, ojë! Mos i ngotive! Ja!
Ja që ninja, po do një përshke. Po do një halë. E drejton që ato kërqurën. Du s'ka fiksa dhe rock. Pa e gong dikur up, o nërë dikur njerë. Po, ma e në rock, ku? Nej, deta e rock. Okej. Balinosë, shë nakë të uesa, të fështesu. Dhe bora rock. Po që ditët ninja të ajtë tulli. Goni. Ninja, po një përshke. Bret, ka një zanjo, bret. Veta, ti zdo mjerë musike. Me të paren kape prite. Bret, kevej bret. Ne. Fran! Bravo! Yes! Hajde! Hajde, gjujte! Hajde, qiko! Hajde, gjujte! Gunir! Bok! Bravo, yes! Bravo! Nir! Fran! Bok! Vester! Bravo! Jeste bravo! Go! Nej, bok, lite bok. Bravo, go! So! Gå ner. Kom igen, lite på dig! Nej, det är bra! Go! Bravo, shit! Okej, jag ser bravo, okej. Ja, fine. Bravo! Jeste bra, kom igen! Bravo! Fram! Nej, vänster! Höger! Med tempo. Bok. Flytta lite bak. Bravo! Besi! Sol! Pas është...
Ninja, a poder o braço ma fi? Prete gruner. Filoja te, filoja. Mira. Šta? Një sekund ja ke një ungë. Bravo! Bravo. Hajde, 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 gjej atë. E, cët! Mojni men. Mojni men që kitë komin dhe. Shka që shenë ju? Shko ma në drapë për letë cikorën. U po të ishka letë. Ma shpejt për birë. Fëto, fëto, shtu. E, bëtë jajte, pa që. Bravo! Ec! Vlasto, vlasto, stili prit! Po njështë që të ka nëldolje ku ka stili. E kopi. Bravo! Shtim që të nota, shtim që të nota për të njëtin. Bravo! Shtë që kom i kopi krejt, mojë me. Shkojmë që pust, hajte! Hajte! Bravo! Bravo bre! Bravo! Bre mirë! Let's go, si të thonë bravo, ti e që e ke kohë! Perfekt, je best! Shkull! Bravo! Bravo! Jo, jo, jo! Jo, jo, shty, jo, shty, hajte! Ja të e ki! A, të dhe shkës? Bravo! Bravo! Qa të e ki janë ja ty ki, di e, o, për ty nërë! I manaton, manaton, manaton! Matë mojë! Bravo! Bravo, mirë! Hajte se kote ki! 2, 4, 6, 8, 8! Hajte, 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 kom! Shkuj! 7 sekunda ki! Librit pak, jo, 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 jo! Hajte shini, hajte bravo! Hajte shini, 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 hajte Po! E kope! Bravo! Bravo! Edhe një e ki që ati më kacojnë, a ku e ke kope? Bravo! Bravo! Gojë, a një të... Ajde, ajde, e, cët! Ajde, kajde dhe të konda! A, shtivit, no! Ajde! Ajde, ajde, s'ko më nërë, për sëmër! Bravo! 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 Poste e ki, 30 sekunda e ki! Mërë është mi të zirë! Ma shkarë! Bravo! Bravo! E, cët, cët! E më pak e ki pesuar! Bravo! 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 E, qëtër mes i ki tyja! 13 edhe 2! E më pak, balaton! Unë, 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 bravo, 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 unë, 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 bravo, brevim, bravo, brevim, e, disha, ma bravo, anë që e disha, bravo, jepja, si një, 2, 4, 4, 5, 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